Ndahet nga jeta Niko Provkola, qyteti Durrësit, basketbollit dursak, humbi një nga ikonat universale të tij, humbi talentin e papërsëritshëm, njeriu i mirë, qytetarin dursak që i dhuroi dashuri pafund basketbollit, emocione ekstreme tifozërisë dursake, si dhe mbi të gjitha, sakrifica dhe devotshmëri, krenarinë të qenurit basketbollist i këtij qyteti të lashtë, me emër të madh të cilit personazhe si Niko Provkola, Bashkim Taga e shumë të tjerë lartësuan emrin e këtij qyteti që nuk jeton dot pa dashurinë e qytetarëve të tij. Fatkeqësisht jetojmë në një kohë kur ka më shumë urrejtje se sa dashuri, më shumë interesa se sa talente, më shumë intriga se sa pasion. Po na ikin ikonat, po na ikën frymëzimi. Vallë, a do të mbijetojnë vlerat apo tashmë do t'i përkasin vetëm historisë? Durrësi, ky qytet udhkryq i qytetërimeve, lavdia e historisë e meriton të mbijetoj dhe prodhoj vlera. I përjetshëm qoftë kujtimi i Nikos, dhe të gjitha tyre që jetuan, kontribuan e lartësuan emrin e këtij qyteti. Adriane Televizion i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes, klubit të basketbollit Teuta dhe tifozërisë së qytetit. Preu në paqe Niko, aty në panteonin e vlerave të qytetit dhe historisë së basketbollit shqiptar.